shikues të televizionit Alpo, përshëndetje, ju njohë në këto momente me edicionin informativ të lajmeve. Gjirokastra nesër hap dyert për gjithë turistët e huaj dhe vendas, edhe pse lëvizja e tyre ka nisur shumë herët. Kryebashkiakja Zamira Rami në një prononcim për Alpo Televizion ka theksuar se është shumë i rëndësishëm promovimi i vlerave të qytetit, ndërsa pjesë e aktiviteteve do të jenë edhe të rinjt. Bashkia Gjirokastër çel nesër zyrtarisht sezonin turistik. Në një programacion të përzgjedhur ku në fokus do të jetë promovimi jo vetëm i kalas dhe muzeumeve, por edhe i banesave të cilat tashmë janë restauruar. Por institucionin e bashkisë është shumë i rëndësishëm promovimi i qytetit në sytë e turistëve të huaj, të cilët çdo vit përzgjedhin të vizitojnë qytetin e Gurt. Në një prononcim për Alpo Televizion, kryebashkiakja zonja Zamira Rami ka theksuar se përpos investimeve të shumta që po kryen në Gjirokastër, nuk do të mungojnë edhe 10 aktivitete në muajt e ardhshëm të organizuar pikërisht nga institucioni i bashkisë. Bashkia Gjirokastrës, qyteti Gjirokastrës, tashmë është një kantier ndërtimi, por vëmendja, kërshëria dhe frekuentimi nga ana e turistëve për Gjirokastrën, sa po vjen dhe po shtohet data ditës. Dhe kemi planifikuar që për këtë vit, çelja e sezonit turistik të vinë në një tjetër formë ku ne të promovojmë diçka tjetër. Pra, meqense bumi investimeve në Gjirokastër i referohet edhe qendrës historike të vet, ne kemi menduar që të bëjmë një farë promovimi në lidhje me të gjitha këto godina që janë kategori e parë, monumente kulture kategori e parë dhe kategori e dytë, të cilat janë rijetëzuar nga pronarët e vetë. Pra, ne duam të tregojmë që përveç faktit që qeveria shqiptare ka filluar investimet në qendrën historike, edhe pronarët e shtëpive të tyre, po përpiqen që t'i rijetëzojnë këto shtëpi duke ju dhënë profilin e hoteleve, të hosteleve, në mënyrë që gjithë ky flukt turistik që po vjen tashmë në Gjirokastër dita ditës duke ushtuar, të ketë akomodimin e duhur në qendrën historike. Dhe gjithë gama e aktiviteteve që ne kemi organizuar për ditën e nesërme është e fokusuar pikërisht në këtë tematikë. Por nuk do të mungojë edhe impenjimi që Bashkia e Gjirokastrës ju ka bërë të rinjve të qytetit, duke i bërë në këtë mënyrë promotor dhe pjesë të eventit të nesërm. Përveç kësaj, ne kemi përpjekur që të kemi pjesë të këtyre aktiviteteve edhe në nxënësit e shkollave, sepse janë breziri ata që duhet të kuptojnë që tashmë Gjirokastra dhe kjo bashki, nivelin e saj ekonomik mund të arrisë vetëm nëpërmjet zhvillimit të turizmit, promovimit të turizmit dhe dashurinë për këtë qytet në funksion të zhvillimit të turizmit. Dhe sigurisht që nuk mund të linim fëmijët e shkollave jashtë kësaj liste aktivitetesh. Po ashtu ne duam të përcjellim edhe një rit tashmë Gjirokastrit të vjetër, mbjelljen e luleve, siç e kanë pasur dikur anët e Gjirokastrës në poroborët e tyre. Këtë vit ne do ta sjellim nëpërmjet disa veprimeve modeste për mbjellje lulesh, ku do t'i dhurojmë pikërisht në këto shtëpi që janë rijetëzuar. Kështu që jam e bindur që gjithë kjo liste madhe aktivitetesh që tashmë në Gjirokastër ka filluar dhe që prej ditës së sotme me Fustanella Festival, do të vazhdoj nesër me çeljen e sezonit turistik nga Bashkia e Gjirokastrës, dhe besoj me tjera aktivitete që do t'jenë përgjatë gjithë verës që unë s'dua t'i përmend sot, por momentin e duhur dhe në kohën e duhur. Gjirokastër do t'ket atë gjallëri që meriton dhe pa diskutim do t'ket një numër turistësh të cilët do t'jenë duke u rritur, por ajo që ka është më e rëndësishme, ne do t'kemi duke rritur standartin e shërbimit të turizmit. Gjirokastra nesër hap dyert për të gjithë vizitorët edhe pse lëvizja e tyre ka filluar shumë herët. Interesante gjithë kësaj periudhe kanë qenë vizitat e turistëve ardhur nga vendet e largëta, si dhe nga kontinenti i Afrikës, Azisë dhe Amerikës. Shqipëria ka arritur një marrëveshje mjaft e rëndësishme sa i takon krizës politike në vend dhe tashmë mund të ketë një instrument të plot drejtues sa i takon parlamentit shqiptar. Ka qenë kjo deklarata e ambasadorit zviceran në vendin tonë, Christoph Graf, i cili ka zhvilluar një orë leksioni të hapur pranë Universitetit e Qerem Çabej, ku të pranishëm ishin edhe përfaqësues të koalicionit të vëzhguesve vendor. Shqipëria ka arritur një marrëveshje mjaft e rëndësishme sa i takon krizës politike në vend dhe tashmë mund të ketë një instrument të plot drejtues sa i takon parlamentit shqiptar. Kështu është shprehur ambasadori zviceran Christoph Graf, i cili ka qenë i pranishëm në Gjirokastër, ku ka zhvilluar një leksion të hapur me studentë dhe pedagog të Universitetit e Qerem Çabej,
me temë fuqizimit civil dhe rolit të rinjve në një shoqëri demokratike. I came here to Gjirokastër. Unë erdha këtu në Gjirokastër për të patur një bashkëbisedim me studentët rreth demokracisë, por edhe rreth demokracisë drejt për drejt, dhe unë mendoj se është edhe një kohë e përshtatshme për shkak edhe të marrëveshjes që është arritur dje për t'i trajtuar dhe për të patur bashkëbisedim për këto tema. Një element i mirë i kësaj marrëveshje është që ne do kemi sërish një parlament që është instrument i demokracisë që do jetë funksional dhe do filloj të veprojë. Është e rëndësishme që gjithashtu kjo marrëveshje erdhi pas një kompromisi, do me thënë nuk është se njëra palë mori 100%, por ishin negociata dhe kompromis, dhe kjo është e rëndësishme që këto negociata u bën nga lojtarët që janë këtu, nga përfaqësuesit që janë këtu më të rëndësishëm në vend. Dhe është shumë e rëndësishme tani që zgjedhjet të ndodhin dhe të ndodhin duke përfshirë gjithë aktorët politik dhe brenda një kohe që të jetë kohe arsyeshme. Dhe natyrisht tani është kohe e rëndësishme për shqiptarët, për qytetarët që të shprehin veten e tyre, të dalin në zgjedhje dhe të japin përmes votës së tyre atë çfarë është e rëndësishme për ta. Dhe në këtë kuptim ishte një ngjarje shumë e mirë për ne sot për të ardhur këtu, sepse kjo është edhe në kuadër të 25 vjetorit të marrëdhënieve midis Zvicrës dhe Shqipërisë. Cikli leksioneve të hapura është duke zhvilluar të gjitha universitetet e vendit në bashkëpunim me organizatën Krik Albania dhe koalicionin e vëzhguesve vendor. Premto Gogo, presidenti Krik Albania, është shprehur. Ishte një vetvrasje e pastër, ishte një vetshkatrim i stadit aktual të demokracisë, mos gjetja e rrugës dhe së dialogut, ndërkohë që në demokraci dialogu është ai që zgjidh gjithçka dhe problemet e demokracisë zgjidhen vetëm nëpërmjet demokracisë. Kështu që, por ky është faza e parë, ky është, si thua, është hapi i parë që vlen të përshëndetet për këtë bashkëpunim dhe këtë komunikim që patën krerët politikë, e cila rezultoi në një zgjidhje të ngërçit politik. Vlen të shihet se sa platforma që ata kanë detajuar, të paktën platforma zyrtare, të shihet nëse është bërë duke pasur në qendër interesat e qytetarëve, interesat afatgjatë të përfshirjes së qytetarëve dhe të interesat më të mira në dobi të vendit, apo do të përfundojnë interesa në dobi ose në ngushtësin e rrethit të interesave të individve apo partive respektive politike. Prezenca dhe asistenca e aktorve ndërkombëtar ka qenë në një rëndësi jetike në zhvillimin e demokracisë shqiptare. Ndihmës kjo për të një mbështetje geostrategjike që ka ardhur si një referencë vlerash perëndimor. Megjithatë, për shkak të një debati të fortë politik, roli përfaqësuesve të huaj në vend është thersëzuar në përcjellje mesazhe politiko-institucionale. Kësisoj, pak i është lënë vend mundësisë për komunikim të drejt për drejt me qytetarët në shëndoshje të ndërgjegjes apo angazhimit qytetar. Drejtoria e Shërbimit Social në qarkun Gjirokastër po vazhdon verifikimet e listës së familjeve të cilat janë të përfshira me ndime ekonomike dhe kryesisht me largimin nga kjo skem të personave që nuk e meritojnë atë. Aktualisht në qarkun e Gjirokastrës trajtojnë me ndime ekonomike 1790 familje, një pjesë e tyre me ndim të pjesshme dhe një pjesë me ndim të plot. Drejtoria e Shërbimit Social në qarkun Gjirokastër vazhdon verifikimin e listës së familjeve të cilat janë të përfshira në ndihmën ekonomike në lidhje me largimin nga kjo skemë të personave të cilët nuk mund ta meritojnë atë. Magda Margariti, drejtuese e këtij institucioni, bën me dije se në qarkun Gjirokastër janë rreth 4.1 popullsisë të cilat trajtohen me ndihmë ekonomike, e cila ka ardhur në ulje gjatë 2 viteve të fundit si shkak i largimit nga skemat e familjeve që deri më sot kanë përfituar në mënyrë të padrejtë ardhurat. Në qarkun e Gjirokastrës trajtohen me ndihmë ekonomike 1711 familje gjithsej, të cilat zën 1% rreth 4.1% të gjithë familjeve të qarkut. Nga këto, një pjesë e familjeve janë me ndihmë të pjesshme ekonomike dhe pjesa tjetër janë me ndihmë të plot ekonomike. Është e vërtet që gjatë këtyre 2-3 viteve të fundit ka pasur një rënje të ndjeshme të numrit të familjeve që trajtohen me ndihmë ekonomike, sepse është tentuar që në bazë të ligjit nga cilat këto përfitojnë ndihmën ekonomike, kjo ndihmë të shkojë tek elementët e dur, te familjet që vërtet janë në nevojë, që kanë nevojë për atë ndihmë ekonomike dhe të pastrohen nga skema elementët abuziv, domethënë element që në mënyrë të padrejtë përfitojnë jashtë kritereve ligjore, që nuk plotësojnë kriteret e ligjit për ndihmën ekonomike. Kuptohet që edhe ligji tenton gjithmonë të përmirësohet, është përmirësim të vazhdueshëm dhe siç e thash më përpara, nuk është se është ulur fondi për trajtimin e familjeve me ndihmë ekonomike, por synon gjithnjë që skema të shkojë tek ato familje ku ndihma është e domosdoshme. Është e vërtet që
ka familje me probleme që ka nevojë për ndihmën ekonomike, por sipas kritereve ligjore nuk e përfitojnë. Një rast do ishte për shembull kur një familje ka tokë që nuk duhet ta kishte apo një prindër, një prind i cili ka një fëmijë emigrant, nuk e merr ndihmën ekonomike, pavarësisht që ai nuk mund të ketë ardhur nga fëmia apo nuk ndihmohet, ai përsëri e humbet ndihmën ekonomike. Në qarkun e Gjirokastrës trajtohet me ndihmë ekonomike 1790 familje, një pjesë e tyre me ndihmë të pjeshme dhe një pjesë me ndihmë të plot, por nga ana e Ministrisë së Çështjeve Sociale disa herë është bërë me dije se kjo ndihmë nuk mund të jetë e përjetshme. Bëhuni pjesë e lajmit në Alpo Televizion. Nëse ndodheni pranë një ngjarje, nëse keni një problem, telefononi në numrin 069-63-99-007. Ne jemi një telefonat largjush. Migracioni është një fenomen të përshqetësues për vendin tonë. Numri i atyre që shtegëtojnë nga njëri qytet në tjetrin në kërkim të një vendi pune rritet ditë a ditës. Zona industriale, dikur e cilësuar Sheshi Omonia, mbetet stacioni shumë punëkërkuesve të cilët kërkojnë të mbajnë familjen me të ardhurat e pakta që ata sigurojnë. Migracioni mbetet një dukuri komplekse që e ka prekur Shqipërinë në shumë dekada. Edhe qyteti Gjirokastrës pret çdo ditë qytetarë të ardhur nga zonat të tjera urbane e rurale në kërkim të një jete më të mirë. Duke e parë Gjirokastrën si një qytet me mundësi të larta punësimi, shumë familje, por edhe djemë dhe burra kanë lënë familjet e tyre në vendet prej nga kanë ardhur dhe janë çdo ditë në kërkim të një mundësie për të punësuar. Një numër të lartë të tyre e shikon tek në Shënoja, aty ku me syt nga rruga ata shpresojnë të garantojnë mbijetesën. Kryesisht ata që mbushin çdo ditë këtë shesh, kanë ardhur nga Gjirokastra, nga qyteti i Beratit, Erseka, por përjashtim nuk bëjnë edhe banorë të zonave të thella, të cilët kanë menduar për një të ardhme më të mirë të familjeve të tyre. Unë vinë nga qyteti i Beratit për punë, as punë s'ka këtu, as një gjaj e porrim. Kë ardhme familje këtu? Jo, vetëm kam ardhme, familje kam e në ndenjë dhe shushë. Për më mirë, për këtu që nga më keqë akoma sa ndë i nga në. Pa punë dhe fëmijët. Po gruaja? Gruaja, s'ka më gruaja, s'm ka vdekë, dhe këshu që rri dola për të të shumë. Po këtu kur i në Gjirokastrë? Nisë, nga në për hotelë, 1.000 lekësh, pa asë një loj kushtë, asë një loj gjë. Sa herë në javë mund të ndodhi që të punosh? Në mjerë në 10 ditë, mjerë në 15 ditë. Nuk ka punë para. Sa ko ke këtu në Gjirokastrë? Kam gati një muaj gjysëm. Do qëndrosh akoma? Po çfarë qëndrosh, po bëj lek ti kish shtëpi pak. U ka punë, po kisha punë sri këtu. Dilni çdo ditë? Nga 20 deri në darkë. Sa herë në javë mund të punon? Ah, me tekurës. Varet ti ka. Ai ka hyrë 200 vende, jo ti 100 200 vende. Del çdo ditë këtu? Po. Ka mundësi për të punuar? Jo. Ish fal. Nuk ka mundësi. Nuk ka, ja arrim këtu rrugë. Puno 2 ditë rri 1 muaj pa punë. Kryesisht nga ju marrin, nga cila zonë? Dropli, tej poshtë. Ku dali? Janë shtu plot, pa punësi. E ndërtim, ku dali, sa të bëjmë. Ska tjere. Ju keni familje? Kam. Kam dy fëmijë. Dy fëmijë. Dhe presin vetëm nga ju? Na neve. Po. Po bashkëshortja juaj punon? Jo, jam aty në qatë, unë ka ato dy lopë aty, aty në Arshilengo jam. E në ato fejë, jetë të s'ka, po unë ku të gjej. Në ndryshim nga vitet e tjera, mundësit si pas atyre që ka në tregojnë punë kërkuesit janë shumë të pakta, ndërsa shumisa për i tyre gjatë gjithë javës mund të punojnë vetëm 2 ditë, të ardhurat e pakta shkojnë për familje që kanë lënë në vendet prej nga vinë. Situate rënduar ekonomike dhe shpesh pa mundësia për të gjetur një vend pune në qytetin apo fshatin e lindjes, i ka detyruar këta qytetar të migrojnë drejt jugut të Shqipërisë. Të studiosh jashtë vendit duket se është një mundësi më shumë për maturantët të cilët përfundojnë studimet e shkollës së mesme, kundër më të preferuarit mbeten në universitetet italiane, kryesisht në Rom. Krahasuar me një vit më parë, kërkesat në këto universitete janë rritur ndjeshëm. Aktualisht kanë nisur edhe përgatitjet nëpërmjet shkollave dhe kurseve private për të gjithë maturantët. Të studiosh jashtë vendit duket se është një mundësi më shumë për maturantët të cilët përfundojnë studimet e shkollës së mesme. Një ndër destinacionet e preferuara për prindrit janë universitetet jashtë shtetit, ku ai italian mbetet i pari në listë. Aktualisht kanë nisur përgatitjet për këto të fundit, ndërsa burime nga konsulata italiane pohojnë se kërkesat krahasuar me një vit më parë janë rritur. Teodor Bilushi, konsul i nderit në Gjirokastër, bën të ditur për Alpo Televizion se kërkesat dhe preferencat më të larta mbeten për universitetet në Rom dhe kryesisht në degën e mjekësisë.
Për të aplikuar si pas ti, procedura mbetet e njëjtë, ajo drejt konsulatës italiane në Vlorë. Ka një tendencë këtë vit që shumë të rinj preferojnë të studiojnë në universitetet e huaja. Konkretisht ne në këtë periudhë kemi trajtuar familje të rinj të cilët kanë paraqitur kërkesa për sa i përket gjithë procedurës që ata do të ndjekin për të regjistruar në universitetet italiane. Dhe është një vit ku kërkesat janë të shumta, kanë filluar mjaft nxënës që të përgatisin dokumentacionin për regjistrimin para prak pranë konsulatës së përgjithshme në Vlorë dhe besoj që këta student, duke i njohitur do nëse janë student me një mesatare shumë të mirë, do të klasifikohen përfundimisht për të vazhduar studimet pranë universiteteve italiane. Janë të preferuara Universiteti La Sapienza, Universiteti Bolonjës dhe universitetet të tjera italiane. Përsa i përket procedura për aplikimin e studentëve, janë procedura që është ka dalë njoftimi në faqen e ambasadës italiane, por dhe në faqen e konsulatës përgjithshme italiane në Vlorë, ku për çdo pyetje, ati janë edhe, do më thënë, përgjigjet përkatëse. Ky regjistrim ka të bëjë me fillimisht me një prezantim të një dosjeje, ku është formulari A1, është certifikata e njohjes së gjuhës në nivelin B2, fotografit dhe kjo dosje, më thënë, paraqitet pranë konsulatës dhe bëhet regjistrimi në një formular para prak. Ndërkohë me përfundimin e provimeve, pra provimet të maturantëve, bëhet kompletimi pastaj i dosjes për të marrë vizën e studimit për studentët të cilët do të klasifikohen për të studiuar në Universitetet Italiane. Gjuha italiane prej vitesh është bërë e kërkuar në qarkun e Gjirokastrës, kjo duke marrë parasysh edhe hyrin e kësaj të fundit në shkollat fillore e nëntëvjeçare. Aktualisht për gjithë maturantët ka nisur edhe përgatitjet nëpërmjet shkollave dhe kurseve private. Do të flasim në këto momente për sport, luftëtari mbyll ditët e përgatitjeve për ndeshjen e nesërme përballë Tiranës. Seanca e orës 10 e paradites uli edhe si parin e këtyre përgatitjeve ku vëmendje të veçantë nga stafi teknik ju kushtua vendosjes taktike të lojtarëve në fush. Pavarësisht gjithçkaje që futbollistët aplikuan në fush, mbetet për të parë formacioni me të cilin skuadra Gjirokastrite do të përballet me Tiranën në stadiumin Selman Stërmasi. Luftëtari mbylli ditët e përgatitjeve për ndeshjen e nesme përballë Tiranës. Seanca e orës 10 të paradites uli dhe si parin e këtyre përgatitjeve, ku vëmendje të veçantë nga stafi teknik i kushtua vendosjes taktike të lojtarëve në fush. Pavarësisht gjithçka që futbollistët aplikuan në fush, mbetet për të parë formacionin me të cilën skuadra Gjirokastrite do të përballet me Tiranën në stadiumin Selman Stërmasi. Ndëshkimi i festimit i Irakës me karton të verdhë në minutën e 89 në ndeshjen e fundit me Teutën bën që katërkëndori Gjirokastrite ndaj Tiranës të mbrohet nga portieri Shkëlqen Ruçi. Shoku psikologjik që futbolistët të psuan në ndeshjen me Teutën tashmë i përket së shkuarës, gjë që është konstatuar në ditët stërvitore. Luftëtari udhton drejt kryeqytetit me bindjen e plotë se do të dalë nga stadiumi Selman Stërmasi me rezultat pozitiv, s'ka do të thotë shumë në këtë fund sezoni. Por pos objektivave të kundërta të skuadrave, takimi me Tiranën pritet të jetë i luftuar ku Tirana kërkon mbijetesën dhe luftëtari e Europën. Ka qenë gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ lajmesh, unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë mirë takofsh.